Përshëndetje të nderuar teleshikues të Antena Televizion. Të ftuar sot në studio kam një zonjë të nderuar, të gjithë Shqipërisë, ikonën e kinematografisë shqiptare nderin e kombit Margarita Xheba, të cilën me zemër dua ta falenderoj që ka bërë gjithë rrugë të gjatë nga Tirana, ka ardhur në Shkodrën e Bukur pikrisht për të ndarë emocione me ju, për të përcjell nga përvoja e saj, për të përcjell zërin e kinematografisë shqiptare në vitet e pashme dhe deri sot. Zonja Margarita, jini e respektuar dhe nderuar që i ndodheni sot edhe në këtë ambient të bukur të Muzeut Historik Osto Kuka të Shkodrës. Jo pa qëllime kemi zgjedhur, sepse është një ambient shumë afër edhe ndjenjës tuaj. Faleminderit, jam shumë nderuar vërtet që jam këtë muzeum në qytetin e bukur të Shkodrës, në qytetin që kjo pasqyron jo vetëm historinë e Shkodrës, po Shkodra është qyteti i madh i artit, i kulturës, traditë të mrekullueshme, i sportit, i shumë gjëra të humorit. Dhe pikërisht në këtë vend historik do flas me shpirt ato që kam kaluar, sepse dhe jeta e artistit është një histori më vete. Të shpetojmë pak ditarin e jetës tuaj. Po. Ta nisim që nga fillimet e tuaja. Po, shumë. Atë Margaritën akoma shumë të re të paritur, e cila mori një ullë të re, një rrugë të pashkelur në atë kohë të vajzave shqiptare të shtoja, ku kishte edhe mjaft para gjykime. Panatizëm, bile. Unë kam lindur në një qytet të vogël të Shqipërisë, ndoshta me, jo me këto traditat mëdha që ka Shkodra, Korça, Elbasani, Gjirokastër të tjera, por edhe në atë qytet shqiptarët e kanë dash artin. Në ato mundësira, pa mundësira, me thanë të drejtën. Kam lindur në qytete për që ka marrë virtyte të mrekullueshme. Rënja e një njeriu është në ratë parë familja. Ka të bëjë shumë. Sepse bashkë me shtatin njeriu merë dhe virtytet e prindërve në ratë parë. Ka qenë fati e imi që kam pas dy prindër pa shkollë, me fillore. Po kishin atë fisnikri njërzore, atë dashuri, do të thoja, atë mardhënet të mrekullueshme me disë njerëzve. Me atë varfëri jam rritur, ndoshta në mirim, do thoja, sepse nëna nuk punonte, vetëm babai ishte punëtor në Në Të Lapi, thonin atëre, me një rrogë, ishim shumë fëmi. Me atë varfëri, po me atë fisikri, do thoja, me atë dashuri të mrekullueshme, jo brenda familjes, po dhe jashtë familjes, të komshive që kishim. Nëna më dikë shpejtë, 28 vjeqe, atëre tuberkulozi ka qenë e pashurushe, ma vonë i dolja i latë shqyqyrë. Edhe baba ishte i rridhë martua, unë dhe vi me një familje të madhe pastaj, sepse ne ishim 4 fëmi, baba i martu me një grua, po kishte 3 fëmi, u të regu shumë i gjerë fisnik, po bërën dhe 3 fëmi të tjerë me nënën e dytë, se ajo më vërtej ka qenë një nënën e dytë, nuk e thema të fjallën njerë që është përshtatur ke neve, se dhe ndonjëherë kam të drejtë, se është e ftohtësia, por ajo ishte një nënë dytë vërtet. Edhe 10 fëmijë neve kemi bashkëjetuar me një dashuri të jashtëzakonshme. Respekt për njëri tjetrin, po dhimbësuri për njëri tjetrin. Kemi ndihmu shumë njëri tjetrin. Unë isha vajza pak më e madhe dhe kur arrita niyet që të bëj diçka për ata, e kam bërë me kënaqësi. Edhe ajo na ka mbajtur shumë afër njëri tjetrit edhe sot e kësaj dite. Në atë ambient, do të thoja, gjërat e bukra që kishte familja, kjo fisnikri, do të thoja, por për të çuditur, erë të parë që mund kam goditur ka qenë poezia. Poezia, më thënë, më pëlqeu atëre kur nuk isha në gjendje të kuptoja se ç'është arti, një mrekulli, që nuk dija të thoja atëre me këto fjalë, po më pëlqente. Dhe lexoja jo vetëm në shkollë, po dhe në shtëpi, Sofia Kushi ka qenë mësuese ime e parë, nuk e harroj, edhe ajo e kuptoi që unë lexoja pak më mirë se kolegë dhe më grinte gjithmonë në klasë.
Çuditrish nëna ime ishte shumë e smur, ishte në finalet e jetës dhe më thoshte, më çup, thuaj edhe një herë atë poezinë, se e mësoja me përmendsh në shtëpi. Po, si se mbaj mend. Thuaj edhe një herë atë poezi, sepse ti sikur të thuaj më mirë nga ato motrat e tjera. Nëna më krijoi një besim, mësuesja po, që unë thoja diçka më mirë. Po e një më shumë, pa tjetër. Ka qenë poezia par Aleks Qaqit, Vajza Shqiptare, La Tërkuzën, La dhe Shatën. Dhe atë poezi, për të çuditur, u zgjodha nga, ka qenë atëre Komiteti Ekzekutiv, tani është bashkia, më zgjodhën që për para bashkisë Lushnjës, në balkon, të recitoja këtë poezi për para, ishte festa 28 në ndorë, shlirimi Lushnjës, u zgjodha unë, për isha në klasë, se unë 7 vjeçare në kam marru. Për zatimi parë me publikun? Po, me publikun. Dhe unë gjitë aty dhe çuditërisht unë nuk isha në gjendje të kuptoj atë tamam mesazhin që kishte poezia. E kishe mësuar, po si mund ta them tani, sigurisht nuk krahasohet. Çuditërisht spektatori e kuptoi mesazhin e autorit. E ja ku është Vajza Shqiptare tani. Jo vetëm Hila Tërkuzën dhe Shatën, po ku ka ardhur e të bëhet ministre që kam bindje vajza, femra shqiptare dhe bëhet dhe kryeministre. Se kemi popull i mençur, kemi gratë mrekullueshme që punojnë bukur, që janë pajisur me një kulturë, me një diapazon të gjerë, që kemi jo vetëm ministre, deputete, edhe në shumë poste të vendimda, marjese, e shumë gjera të tjera. Pra, fillesa juaj ka qenë? Fillesa ime ka qenë aty, dërtërokitet e para ka qenë qytetin tim të Lushnjës, dërtë u prit ajo, u prit, u shtu, aja ka qenë nëna ime, ka qenë mësuse, po dhe spektatori që më mbushim ato dërtërokite. Pastaj, komiteti ekzekutiv që ishin këto regullat atere, më qoj për të vazhduar liceun artistik në Tiranë. S'kisha shkuar asë njëherë. Edhe liceun artistik, po, sigurisht ajo ka qenë kryesorja, por çuditërisht nuk ekziston dhe fanatizmi në familjen time. Sepse familja kuptoi që kjo çupë po merr dorëtrokitje, atëre duhet të shkoj të vazhdoj arti, nuk pata asnjë pengesë. Vajta në liceun artistik, që ishte shumë e nevojshëm për një aktor, se aktori në atë parë do të ketë edhe kulturë. Pa kulturë është e pamundur. Edhe në këtë moshë, ku lexoj një gjë të re, sepse sa të rrosh do dëgjosh e do mësosh, arti ka maja të larta dhe lumë kush punon për t'i arritur ato maja, edhe do kulturë. Edhe ardhja në liceu artistik ka qenë një mrekulli, sepse unë nuk dija mirë kush ishte me gjeni i madh, jo të dija Shakespeare-in, që e kam lytur 5 herë në atë teatër. Kështu që duke mbaruar liceu artistik, pa ishe me kulturë, aty mësova dhe antikitetin, që nuk e një fja fare, edhe ishte fati i madh, të thoja, i madh, që në zhuri ishte një regjizor, krye regjizor i teatrit, popullor atëre tani kombëtar, Pandi Stillo. Ai si duke dhe vuri re një lloj shkëndije ke unë. Unë vetëm një poezi kisha, që u paraqite, kurse tani duhet ketë pak 4-5 materiale, sigurisht me shumë të drejt, edhe i më dha një ushtrim shumë të bukur, edhe unë e bërë ata me sinceritet. Ai vuri re reagimet e mija, unë u skuqa, dhe kundërshtova, nuk e pranova. Edhe ai pa thaj, kjo është një loj, tha, po unë vura re, tha, që ju, dhe ju do vini në teatr. Të pa di qka ke unë, unë më mrekullova në vetë vete, nuk dija të flija nga gëzimi, të rije nga gëzimi, në më të nesme tha do të vini në teatr. Bile një dokumentar që është bërë për jetën time, një paharruri që kanë druri, Lazër Filipi, Shkodran, A ju afrui pare, pare se të vindet regizori në teatrë, nuk por i aty për jashtë një stolë, si e i zoku të trëmbur. Edhe ma afrohet. Sot, po juve, thotë, qëfar kërkoni këtu? Më thash, po prej se regizori në thashe Pandi Stillo. Ah, thë po, a ishtë arshidovi. Po, qar jeni, unë thash jam, të dhejën dhe të flisën, me 7 vjeqare, 5-10, më rovë 7 vjeqare. Si kisha mbushur për 15-at. S'kisha rast letru njoftimi. Edhe në atë kohë vjen Pandi Stillo, regjisori, një, do të thoja, zotni korçar, që deshe teatrin shumë, që ka marru një shkollë plus në Romani, që pruri dhe traditën e teatrit, se Rumunët kam teatrë të madhë, po aji...
ai dhe kish bazat, i ka qenë kryesori në teatrin popullor, ai ishte një njeri me zemër të madhe, ndihmoi gjithë të rinjtë, që nga unë, po dhe të tjerë që erdhën ma përpara. Dhe kishte një nuatje, një nuatje të tillë, që është intuiti, themi ne tani, intuiti themi tani që janë Teres Dia ta thoja, që ai nuhaste. Edhe rolin e parë ai më ka dhe. Krijoi jo vetëm besim, po krijoi besim ke regjizorët të tjerë, sepse ai rol mua më dha të spuntën që të shpreh diçka. Ishte një kamariere. Zëri Amerikës ka pas një pjesë e mrekullueshme, edhe që ishte kështu edhe e drojtur, kamariere, dhe kur i thoshte dikush në një, kjo, në më thënë, edhe i pikonde në i lotë. Më përshtatë edhe i rol, pasaj më pruri shumë e shumë rolet e tjera, edhe do t'a qoj me fatë vetën time, që yra në të teatër, të mrekullueshëm. Atë teatër që kishe mbi 5 vjetë kishe formuar, kishe krijuar repertorin e vetë, me regjizorë të mrekullueshëm, me aktorë të mrekullueshëm, gjusë ma ishin Shkodran, që nga Loro Kovaci, Pietri Gjoka, Lazar Filipi, Ndrek Shkjezi, Gjon Karma, i mrekullueshëm e plotë të tjerë, Maria Logoreci, e papësërishme, një loke që ishte sinteza e lokeve të shqiptare. Ka qenë një fatë sepse mësova shumë për tyre. Hyrja në të teatr për mua ka qenë universitet. Sepse plus liceut që bëra, që fitova të kulturë, që thash, jeta përvoja që mora është, më thënë, shkollë mbi shkollë, do të thoja. Sepse atëre marrëdhëniet njerëzore ka qenë të shkëlqyera. Punoheshe në mënyrë të shkëlqyer. Asë njeri nuk ishe shkollë të lartë. Të gjithë kishin ardhë në shkollë të mesme. Akademia nuk ishe hapur, u hapë shumë më vonë. Por të gjithë kishin pasion? Por, ama ishe kjo pasion. Kjo dashuri për punën. Më pytën këto kohë të fune një auditor. Kush është aktori, kush ka qenë? Sepse në Pleiadën e vjetër u janë pak me reja. Kush ka qenë aktori më i madhë? Thashtë falimderi që më bëni këtë pyetje, por po t'ju them 3, do gaboj. Po të them dhe 13, do gaboj. Ishte e dashura ime e kohë e të mëdhenjve. Ishte njëri më i madh se tjetri. Sepse ishim të gjithë një mendje, një pasion, një trup, një përkushtim i jashtëzakonshëm. Por nuk ka qenë vetëm në teatrin popullor, atëherë në Tiranë të mëdhenjtë. Ja dhe këtu që po bëjmë intervistën në Shkodër Loce, si thuhet, ka pas të mëdhenjë të vetë Shkodra. Jo vetëm në artë, në muzikë, në sport, në kulturë, në 7 artet, dramaturgë. Ku me marë pasionin e Fadil Krajës, që ka ushqyër teatrin, ka me djallë me dramat, nga më të ndryshme që nga Gjak Marja e të tjera të tjera. Ku me marë kompozitorin më të madhë Shqipërisë, Qes Zadejen e Tish Daji, pa aktorë të mdhenjë Tinka Kurti, Vitore Nino, të shkëllqyra njëra me mirë se tjetra, pa aktorë të mdhenjë të Shkodrës, që nga i pa përsëriqmi Zefi Bani, që nga Prenk Lëkunda, që nga janë shumë aktorë, Bep Shiroka, Bars Maja, që të themun, krye vepër aktorë të pa përsërishën që më vjen keq që do t'i harroj dhe së mund t'i përmend të gjithë. Pra, 14 të vetë në të 7 artet, sepse është tradita, kultura, tradita është gjë e madhe. Dhe Shkoda shquhet për traditë të madhe të bukur. Kjo është e vërtet. Duhet të pranojmë, s'ka asgjë të keqe. Në vërtet vi në një qytet i vogël, pa dhe ja kishe e donde artin, po traditë madhe nuk ishin. Kështu që këto pasurin Shqipërinë e kam pasuruar këto qytete, si Shkoda, si Korça, Elbasan, Jirokast, do t'i themi këto gjera tesh. Dhe popullion është i mëndshur, por ama ka pluset dikush. Shkodran kanë dhe dialektin e bukur, kanë dhe humorin e bukur. Pa e do në artin. Pa e do artin e Elbasan, i shkojmë në teatr, në Elbasan buqët Sarma, që e duan arti. Kjo ne nga ka frimzuar në të si artistë. Prandaj,
Kjo ka qenë ushqimi kryesor që na kanë nxitur, na kanë ngacmuar me durtrukitet e tyre, me urimet, me respektin që kanë, me mirënjohjen që kanë artistët, që nga roli në rol të punojmë edhe më shumë që të pasurojmë repertorin tonë me personazhe nga më të ndryshmet. Zonja Margarita, unë dua të rikthehem përsëri viteve më parë. Tofta tani më erdhi dhe filmi Vitet e Para. Ne sigurisht unë hyra në teatr, në fillim ka qenë angazhimi në teatr. Kinematografia erdhi pak më vonë. Unë hyra në kinematografi pak vite më vonë. Roli parë ka qenë Vitet e Para. Faleminderit që më bani këtë pyetje. Për të kujtuar një regjizor të mrekullueshëm të kinostudis, si që ishte Kristaj Dhamo dhe ishte nga Lushnja. Një djalë që edhe kur ishte atyre, pak shumë pak më i madhë se unësh, për që ishte atyre ajo merte me grupe diletante. Dhe në mes ati ka qenë shumë e madhe. Bashkë me një regjizor tjetër, Gëzim Libohova, e deshin ardhe, edhe ne në Lushnje kishim një, unë arrova të thoi, një pra në shpisë kulturës kishim një trup amatore. Shkonim bas shkollës, ose ajtë tjetëri mas punës, dhe kishim kriju një grup dhe pikër ishë këta në ndimonë se regjizorë. Dhe roli parë ka qenë në Lushnje Katjusha, sepse unë kam qenë ere pak zbardhuru që e këshu si bjonde, edhe më shkonde e si ruse me, kam pas dhe kësheta originale. Edhe Katjusha, ishe i pjesërruës që e punoj me dashurire nga regjizorët, dhe bëm edhe më qfaqin Lushnje, pasaj shkum edhe në Patos edhe në Kuqovë. Edhe pasaj vazhduon jetën time si që thashtë në Tiranë. Kështu që aty filloj ajo e para, dhe ma vonë mu hapë ka që bukur sa i themi në nartë ka punë, talent, po ka dhe fatë. Kështu që fati im filloj të zbadhojt. Erdi ke filmi pari Kristaqit, Kristaj Dhamo ka një ndimes të madhe në kinematografin shqiptare dhe rolin e parë a i ma besoj. Me vërtet ishte një jetën time artistike, unë kam shumë pak role negative. Për kërë ka qenë roli parë në kinematografi? Zuraka. E ishte, sigurisht historie është ndryshe, nuk pëhapin atë anën politike, po që si personazh unë e trajtova në mënyrë, jo t'ja të regojnë spektatorit që kjo është një rëvike për njëherë, jo. Gradolisht, në atë mirësin e kësaj, është fqejur ajo negacioni. E, Zuraka, më them drejtën, ishe luetur nga dy të aktorët të tjera në teatr, po arajin, ma besoj e mu në filme dhe e punova me ndima t'i ka qene madhe, e kolektivit që kishim aty, edhe doli film që, them që film që kam shumë jetë branda. Vetëm ato skenat që punojnë në Malisht të Korqës, me ato vështirësit, pa mundësit të janë, në përbate, nuk bënë të një me. Ashtë një film që... Nuk bënë të një me. Edhe sot ndihjet me shumë kuriozitet dhe dëshirë nga mira e mira të leshikues. Ashtu. Mbrava, Shoku Savri. O, mirë mbrava. Nga që të që përpesh? Më heci. Shtë bësh, s'kam fa. Apo loveni? Nga pak. Punë, së qeshë kështu me ju? Ne jemi brezi që kemi lindur për të vojtur. Por me gjitha të, jemi të lumdur. Nuk e kuptoj. Plagosur, i dërmuar, vetaminat e ditë roptojsh në punë. Me qëfar lumëturia është kjo? Puna për popullin, për socializmin, është lumëturia me madhe. Kjo është e vërdeta jetës. Jeta dëshijuar, Stavri. A keni shkrepse? Ajo ikën si kesh krepse, e si në ndizë dhe fiket me njëherë. Kurse për mua ajo nuk ka fund. Më zvalli nuk do të vdisni? Po të vinë brezat tjerë që jeta do vazhdoj. Ej, se kur të ronim vetëm ne. Ju mendoni vetëm për vete, Zyrak. E si të mos mendoj. Ashtë të mërshme kur të rafetëroj, se mbas disa vjetëve të njerëzi nuk do të më shojnë me këta sy që më shikojnë sot. Shoku Stavri! Shoku Stavri! Qfar ka ndodhur? Po zihet shara me punëtorët. Ku? Te kanali. Falni. Se kemi rrugën bashkë? Jo, e kam drejtim të kundërt. Ne jemi mësuar me vështirësit, po këtu nuk është fjala për sakrifica. Ju i kini lënë punëtorë të zhuriten për një pikë ujë.
Prandaj unë si brigadier në emër tyre kërkoj të na sillni sa më parë. Nuk ka tu bashok. Sa herë t'u them? I gjesh, prandaj të kemi vënë krye. O po do t'i gjej se t'bën. Në ty se bëhet vonë se si roptohen të tjerët. Dua vënë. Ushani! Nuk u lejo të flisni kështu. Unë jam drejtori. Ti mos qof shish kaj deri të re. Ti flet shtu më në maskara. Lere ka zmonë për toke qëru nga nga tiri. Morra tak. Uj ti flet ashtu ti borgjezi flishu. Bajgoj. Dhe gjo, inxinjer. Ti akoma si që motin ban qëndrim prej zotnije me punëtorët. Por dije se sot jemi zotër ne. Ignorant. Alip! Çfarë ka ndodhur? Shokët bëjnë çdo ditë nga 10 km rrugën këmbë. Që nga kandirje deri tek shkëmbi. Ne kërkojmë të na viju i pishim në regull dhe të flejmë atje ku punojmë. Kërkuan ato që unë si kam. Ju keni drejt, shok. Uj do t'ju sjellim. Edhe çadra, shoku Sali. Edhe çadra, kasem, edhe çadra. Pashtu, rrok, shok, rrok. Shkoni, shok, shkoni. Shkoni. Hajde, mu shok, hajde. Ata më ofenduan. Të dëgjova, dëgjova. Sa para bën kultura jote kur s'nderon njeriu në punës? Kam bërë një llogari. Gati 2000 vete lën punë nga një orë në ditë për çeshjen e ujit. 2000 orë punë na shkojnë kot. A nuk të shqetëson një gjendje e tillë? Sigurisht më shqetëson, po ç'të bëj? Pse se keni ndërtuar ujësjellsin? Tuba kërkua tuba ju sollëm. Ato nuk mjaftonin, shoku Stavra. Ndërtoni si e ndërtojmë fshatarët tan. Me tuba, me kanal, me korrita. Dëgjoj, inxhinier. Në fund javës unë dua ujit. Po më çmend kjo knet e mallkuar. Duhet ta përmbash veten, Abdi i dashur. Zoti Pullt kishte të drejtë. Je grua mrekullueshme. I parruar, gjithë mbalt, ta mëmë si këta. Kurse ne duhet të tregojmë se dhe në konditat të njejta, që ndrojmë më lartë se ta. Ketë drejtë. Po, je Vasili. Pasa erdhen filmat të tjerë, si qishtë e dimër në fundit, për shëmull, që nuk ka shumë teksta i rol, po kjo nën fisnike, ne i dim që nëna shqiptare, gratë shqiptare, vajzat, morën pjesë në luftë me pushkë, po kishte nëna të tilla që ndihmuan luftën pa pushkë, po me gjera njërzore. Si që ishin këto nëna, si që kjo nëna, ka pak fjallë, po ka shumë deprim. Me një muzikë të mrekullueshme të Aleksandër Lalos, djemë të tanë, në luftojë në male dhe një gjë e gjetur e pothisur, them, e kopësitur bukur, me këto gratë e shkëllqyra të dardhës që ishin vendasi, dhe ne ishin katra pjesë aktor, rini me mërë të tëra sa t'i këte ajo mjergula, sa të dilë të djeli, ose filloj shiu prap do, me thënë, po doli një film se u punu me dashurit i jashtëzakonshme. Me sakrifica e kemi, nuk kemi ngritur njerë zërin, sepse kryesorja ishte të bënim rolin bukur, për vete, për regjizorin, po mbi të gjitha për popullin. Si do vej halli djende? Nuk u këtyha s'dime e atë nabinde në i lajmë nga partizanët. Është rrugë e gjatë. Dimër, Gjermani është në përkam dhe djali nuk e ka të letë. Shiko atë ati. Me duket se po në numron. Ku ta ketë halin?
A i e di. Në torbat e tyre nuk gjetëm asgjë. 27. Mbaje mend. Urdhëroj edhe një herë. Nuk duhet në asnjë mënyrë që të zbuloni nga gratë. Vazhdoni aksionin. Mirë që na besuan. Çudi. Mua më duk sikur ai po na numëronte. Edhe mua ashtu më bë. Asnjërit mos lëviz. Do të ndamin dy kolona. Ti furman, kontrolon nga e djatha. Unë do t'i ndjek nga e majta. Ndjekin Gjermanët. Ku janë? Ma tanë. Kodrës. Po që shënave i halit anu? Të kthejemi? Ku shë thatë fjallë? Po ku dëndajemi, ata për në ndjekim? Hecim njerë, par rrugës e vrasim në ndjet. Gjermanët po na ndiqnin. Ne të gjitha mendonim si do t'ja bëjmë. Për një gjë ishim të bindura, se do t'arrinim pa tjetër tek shpella e borës. Të plagosurit ishin pa bukë dhe pa rroba. Tu këndoj më trimave që le Doli një film i tillë sa që kur kam marrë pjesë në një festival në Gjermani, është quajtur Sfide Vrakmakte në Gjermani. Sepse ne gratë nuk lëm gjurmë në të borë, që të nëngje, se po nëndihte Gjermani, po ecën ato vajza në ujë që t'i qoni një bukë, një parqarape, një trike, atyre asaj qerte si ishe zoluar të partizanet. Morë partizanet e plagoza dhe lam aty vajzën e regu. Ka sakrificë, po që kanë bërë në natë tonë. Dhe shumë emocione kërë i të go. Jo, me emocione, sepse këshu e kemi punuar, sepse këshu ishte përmbajtja në vjarja, edhe ajo vetvetiu në bënd të vërtetë dhe ne, se është një vjarja që kanë dhërë në jetë, është bërë nga këto nana. Prandaj, meraku im, në veçanti ka qenë, në bas 20-ave, duke lënë personajët të moshës, se mosha bënd vetën, hyra në rolet e nënave. E këto nëna, mund të temë janë biz 20 nëna, edhe ka qenë meraku sepse jeta është e larmishme. Për të gjithë të veçantën, e çdo nëna, në teatr edhe në kinematografi.
se janë të ndryshme gratë. Ndryshe e shprej njëra, ndryshe edhe me një egrësi, po prap ka dashkullja të bërme. Ndryshe është tjetër me ambël, e këta divne, e plot nuancët të tila që është dëtyra aktorit për ta plotësuar figurën e karakterit në të ngjarje, në të vepër. Këto krisma u birë. Shko shiko të kjazi, ashtu tata ty apo jo? Qka e të shoqë? Mos ka vdekur? Por e vërtet, shishin ato krisma që dëgjuam që parë? E pas kanë rarë të shkretin. Duhet lajmrua gjandarmeria që ta kapin fajtorin. Mirë, thua Selo. Bejza me të shko deri në komun të dërgoj një gjandar. Ko të mundoni që janë gjenë në Kasabao, bej. Nuk kanë për ta gjetur. E hu, qeverie ka bleburin me qere, mos e thuj e të fjallë, është qeverie fort kjo. Je për në ka, po jo ujkum, a i kushe di se ku breth me kalë. Se nuk i deret me të qarë. Hajtë shkejmë bashkë në shtaj. Nuk do të këshbi, nuk do! Qarë të them, jetë artistit është, me thamë të drejtën, saj bukur, po dhe shumë e vështirë, se pje imi nëna, jemi gra, kam rritur tre djenë, po kam pas një bashkëshort që ishte vetë artist, e kam pas një kra, do të thoja, që e dide kush ishte arti. Unë një dy filma nuk doja të bia, pa qunat ishin, djemë t'ishin, ishkin të vejgjën, e dhe bia unë në dartë Korçës për shumë, do t'i lija dy muaj. Jo, do shkosta, se të pëlqeu roli.
E vura re kur e lexove. Po kjo është gjë e madhe, kjo është ndihmë e madhe. Mbështetje, çfarë them, ishte artist me zemër të gjerë, se dinte se ç'ishte arti, e dashuronte edhe ai vet. E po se do na bësh, edhe djali artist me këtë dashuri të madhe, ja pra si vjen jeta. Kjo është gjë, një mrekulli do thoja. Kështu që në këtë pasionin ton, në këtë dashuri për punën, për artin, një na djem, një tjetri, na u bëdhe një djal artist, u bëdhe një djal artist dhe që kjo është shpërblimi, do të thoja, më i madhi neve i të dy prindëve, si familje. Sepse e deshëm artin, por dham dhe një dhurat tjetër si që është imbirë. Faleminderit. E pas ta erdhen filmat të tjerë plot, po edhe po dhe në teatr, që është vërteta, ka që në stërmundim, sigurisht lodhje shumë, ka pas raste nga xhirimi kam shku në teatr, kur s'kisha dublante. Ka pas raste nga teatri kam shku në xhirim, se xhirimet ishin natën. Pra, për një grua, për një nën, nuk është kollaj. Po ishte ky pasion, si që thash më përpara, një përkushtim, ajo ka qenë frymëzimi kryesor. Ishte frymëzimi kryesor. Por këto të veçonit nga rolet tuaja, cili rol? Patjetër ka. Është natyrshme sepse varet jo vetëm nga pjesa, edhe nga skenari që ka bërë, me thënë të drejtë, po edhe nga regjia me këtë ka punuar, po edhe nga partneri këtë. Kur isha në moshë të re, sigurisht do veçoja Ofelin. Të marrësh në jetën tënde artistike, të kesh rolin e Ofelis, është një nga perlat, do të thoja, të figurave të artistike, të tragedive të Shakespeare-it. Shakespeare-i vjen nga, ka mësuar shumë nga antiketeti, edhe i ka ikur edhe më tutje, do të thoja. Hapsira, gjërësia. Kështu që Ofelia është një nga rolet, do të thoja, gjithë bota e ka trajtuar, po për fatin ti më kishe moshën atere, po ishte fati sepse erdhi një regjizor rus, vuri orë të Kremlinit në teatr. Kur më pa mua, unë kisha një rol të vogël. Edhe tha, jo, të bënja të rolin e madh, tha, ishte Masha. Jo, i thash, atu ishin dy. I thash, unë mire bolle kam këtë rolin, nuk mund të ishtë, në artisti ka dhe zemrë, pasaj që nuk duha natyra me hy pisë dikujt. A tho, jam shumë mirë në vendin e tyre, i thash, a je kuptoj, si shduket. Shumë bukur ta, unë do vim mas 2 muajsh dhe vam letin. Dhe ti i grajsh do të luash ta Ofelin, Ofelia. Nuk e di që një që janë zakonshme për mua. Kam punu për atë rol, nuk di që atë them. Unë si Margarita atere, po i them dhe një sekret, nuk e di e këtë procedurë që shmandet njeri u kur shmandet. Nuk e di e. Di e që shikon këshu si më shikon ti mu dhe unë ty. E jo, nuk ishte kështu. Shikime një të sëmure ishe ndryshe. Kishe një shpërndarje tjetër. Edhe në këtë skena akoma se kisha rritur. Edhe marri një kilje fruta dhe shkojnë në një spital, do më qoshi thash, ke papioni 17, e vajza mere. Edhe aty, kur takove me atë, vurare lëvizjet e saj, shikimet e saj. Qeshjet e saj pa kuptim, thirrjet ose tërëmbjet e saj, çdo gjë e saj që më duheshin për personazhin. Të gjitha këto lëvizje i vura në tekstin Ofelis Shakespeare-it. Dhe kur dhash prova, ka regjizori, akoma s'kishim dalë në skem, proces tavolinës që e quajmë ne, ai u befasua. Dhe më thotë, u trondita për një moment, thotë, çfarë bëhet kështu? I thash, ja tregova sinqerisht. Si, i thash, sinqerisht nuk e di, i thash, kam pas këtë sinqeritet, gjithmonë kam thënë atë që nuk e di, nuk e di, s'ka asgjë të keqe, dhe tani e them. Bravo, tha, bravo, tha, kjo është, tha, që artisti duhet gjithmonë në kërkim tjetë, sepse jeta ka shumë gjera dhe bukra, të vërteta, si që duhet për një personazh. Tha, të thënë, i thoshin, plombit këtë glabushka maja, plombit i thoshin glabushka. Ke bërën puthin në baldë edhe gjeja me bukurja të rolit ka qenë qmëndëruja. Lavdërimin me të bukurja mora në të skenë. Aktorja ka rritë kukullimi. Edhe ma bërë jetë a që qkove e pashtë të vërtetën. Kjo është procesi aktorit.
Unë dhe tani, e shikoj me dhëmande në qofë se ju një doktoresh, mënyra si më shikoni më pyrësin si më matëni, unë i shikoj me dhëmande. Sepse më ka ardhë rol të bëj edhe një doktoresh dhe dita bëj, se duhet të qëmtuar jeta zemrejme. Duhet të qëmtuar, duhet të parë procesi i vërtet, sidomos kinematografia. Dofta ju ka ndihmuar dhe mënyra se si komunikoni me njerëzit. Mënyra shumë e ngrohtë tuaja për t'i bërë njerëzit për vete dhe për të marrë prej tyre ato që juve ju janë dashur në profesionin tuaj. Është shumë e rëndësishme. Edhe mënyra se si flet, mënyra se si të flasin, po dhe mënyra se si ti përfiton prej tyre me ato që ju nevojiten për rolin tuaj. Kryesore zemra ime është kjo që njeriu gjithmonë duhet të jetë vetvetja. Dhe kur je vetvetja, vetvetja je i vërtetë, i themi ne. Është në natyrën time ndoshta kjo. Po mbi të gjitha ke njerëzit të shmoj sinqeritetin. Kjo është gjëja më e bukur, sepse i themi ne, kur gënjej tjetrit, gënjej në radhë parë vetë vetën. Ti jemi të vërtetë, kjo është kështu, kjo s'është ashtu. Ama, me thamë të drejtën, edhe në qofë se unë marë guximin të të kritikoj ty, mos i ka e vërteta, thuj atë mënyrën si e ke ti. Sepse kemi nevoj gjithmonë për kritika, gjithmonë. Janë këto alternativat që po i dëgjojmë tani, u të jetë dakord jam, por ama të kemi respekt për njëri tjetërin. Kryesorja është, mos të ikim nga ana njerëzore. Edhe kjo njerëzore ylë këtë thjeshtësia. Ti largohemi, ti ruajmë mendje madhësisë. Mendje madhësisë se kam dashkur. Është e padobishme, ajo vetëm të dëmton. Kurse thjeshtësia jeni gjithmonë njerëzor. I thua vetes, nuk di këtë shkyrë që mësova, shkyrë që dëgjova. Jeta është e pafundë, arti ka maje të larta. Pse do të jemi mendje e diun? Jo, nuk bësh me dy role aktor i mbaz zemrë ime. Jo. Skena thoshte Pjetër Gjoka, duhet haj plur aktorit të bëhet i madh, të luajë shumë role, shumë personazhe. Dhe kjo e bën punë e madhe. Kërkimet e mëdha. Ndryshe nuk bëhet. Shumë çmime, shumë i rinjohje, por unë do ndalesha edhe tek roli juaj në skenën e shtetit e Lenë. Pa, a, faleminderit që ma kujtove një gjë të tillë. Unë e kam dash antikitetin, jam befasuar kur kam bërë shkollën liceu artistik. Aty mësova dhe antikitetin, që nuk e njifja fare. Dhe thoja në ëndrën time, a do kem fatin të luaj një rol të antikitetit? Sepse antikiteti është çudia e madhe. Rolin e femrës është bazë me zemrëja, bazë. Mori modelin dhe Shakespeare-i për të ardhur keq, duke ju kur vitet, roli i femrës është zbejur, sidomos tek ne njëherë, shumë pak. Që vajza ke neve, me thanë të drejtën, nuk ka gjë më të bukur, pse? Vetëm po ju kujtoj një gjë të vogël shumë, se po jetë shkëntarë të frymëzohen nga jeta. Shofin një jetën dhe hedhin letër. Për shumë, si ka guxuar vajza shqiptare, si thoni, e dini ju lezgush për rëzesi me katër vargje, unë do të bëj. Dil në porta tek mulliri, vashë za leshar floriri. Dhe gjë bota se që po thonë, vasha po na i prish zakon. Bota thot ato që thotë, gojë madhe e fjallë kotë, do të dalë për gjithmonë, ta prish, ta shkretoj zakon. Të martrimin e lëvduar, ta mbaj udhës në të shkuar, ta mbyll në shtëpi për fare, ti rri pranë si manare. Pra, deshi dashurin, jo të që ka fejuar babaj nëna me shkosi, a e pa dashurin e syrin e tjetrit. Pra, e pa realitetin dhe hodhin këta me pak vargje. A është kështu apo jo? Prandaj, në antikiteti që ka trajtuar femrën ka i bukur në të tëra veprat, Sofokliu, Euripidi, Eskili, Aristofanin, komedit e famshme. Edhe fati im erdi, sepse dikur kujtimi madhë, kujtimi s'pa i vogli, deshte vinde Mjallaj Kluarasi, deshte vinin Elektrën Sofoklit, nuk u pengua për punë politike si shtuhet, jo. Ishte hana teknike që ne nuk e përbalonim, do të nuk u vu. Unë atërë ishe 30 vjeqe dhe ishe rol që më shkonde. Erdi fati i ma vonë në moshën time tani, në pjekurin artistike, erdi e Kuba, mbretresha e Trojës,
që ishte nëna e 9 fëmijëve, heroi për shembull, Hektori, heroi Trojës. Pariti, djali saj që rrëmbeu Elenën, edhe që grekët dogjin gjithë Trojën dhe bashkë me Ekupën, heroin djemët e saj, vajzat e saj, e bëri shkru me hi. Ky ishte një rol i madh, çfarë të them, fati im i madh edhe i them hike e qetë nga kjo jetë që e luajt atë rol. Sepse ishte një rol dramatik, një nën që deshja të dhem, që i deshi fëmijët, që edukoi kaq mirë bashkë me mbretin e Trojës që ishte Priami. Ishte një rol dramatik, një rol që rihyja në skenë nuk dilja ma. Vetëm 8 monologje kam nga i rolë, vetëm monologje. 8 njerë edhe plus pasaj dialogit me gjithë personajet. Ishte një rol që e falenderoj edhe gjithmonë e them, Vangeli Theodoropoulos, regjizori grek, që erdi në Shqipëri, punua me shumë dashuri, pranoj dhe trajtimi si duhet ta trajtojmë duke futur në rast të parë atë, jo vetëm dëmsurin e nënavet, si që kam për fëmijët e tyre, sigurisht, që i këputet lotin në një moment, kër i vdes nipi që ja therin grekrit, ja bjen aty në thepër. Nuk ka emocionet tjerë zakonshme, por i thash duhet krasë kësaj tjetë dhe pikërish kjo urrejtja që një popull i bërë një popull tjetër, që mos përsëritet më. Sepse popull duhet të kenë urat të lidhura me njërë tjetër, të shkëmbejnë eksperiencët, të kenë dashurimi di, paqja mbi të gjitha, duhet, kryesorja. Edhe ato... Edhe akti e më shumë mirë këtë. E shkruan një grek, kjo ka shumë rëndësi, Euripidi i madh, shan grekrit e ti, qaj bën Trojës. E bën shkru me i dhe i zhdukon të gjithë heroin të Trojës. Ky ishte një rol që unë e punova, harrova gjumin për atë rol. Po, hajde më thoshtim shojëm, hajde më thoshtim fëmijit, edhe pak. Jetova me të dhe më ka dhërë knajsi e i rol, edhe në Greqi u të shumë shumë, edhe këtu më dhanë dyqmime për atë rol. Kjo është, që atë ju themë, knajsi e madhe punës, knajsi e zakonshme, ki më dhanë spektator. Edhe respekti i spektatorë. Sigurisht, më dhanë respektatorë. Spektatorën më dhanë, më japin vazhdimisht, ku do, në rrugë. Më bëri përshtypje teksta ju shëqëruaja sot për të ardhur në këtë muze. Po, në këtë muze, po. Ju ndaloni njërës rrugës, e bukura Margarita Gjeba, e emla Margarita Gjeba, që gjithmonë shkëlqeni, ju puthni në duart, dhe a ka knajsi më të madhe se kjo? Nuk bie. Gjithë rrugës, unë djeva unë e lumëtruar për ju, unë djeva unë po aqë e emocionuar se ju, sepse të shiko shtrat të dashurinë në sytë e njerëzve, nuk është pak se ka. Është shume vërtet, po kjo nuk i takon vetëm Margaritës, i takon tër ati brezi që fola, edhe do të përsërisë vetëm tre vajtje të dritëroj të mafë, të pa përsëriqëm, i ndritë shpirtja t'i pësh, i cili e thotë, është shumë vështirë të mbjellësh arën, po më vështirë shpirtin të mbjellësh, ta për sharën, e t'i edhësh farën, ta për shpirtin, dhe shpirtin t'i edhësh. Artistët tanë kanë hedhur shpirtin në punën e tyre, majza, jo vetëm Margarita. Ato që thashtë të tëra, po janë dhe emra që su kujtuon dhe të më falin. Kanë punuar me dashuri që unë nuk e di, nuk blijet me aparat të drejtëroj, nuk blijet me praj pasion. Ajo dashuri për punën, ajo mardhënje, ajo ndimesh me njëri tjetrin. Po drejtëroj thot edhe këtë tjetër, që shumë artist nuk i kemi ma mi disnesh. Po sa me 4 vargje që thot? Ne gjithmonë toku si themi nënë, sepse toka na më konë. Çdo gjë asaj ja kemi ngrënë, ajo heshtur na mbulon. Me vërtet artistët tanë i ka mbuluar toka, si shto të detëroj math, po ato nuk është mbuluar vlera atyre. Puna e tyre, personajet e tyre, a i pasion që ka qenë një mesaj për të gjithë ne që ishim pak më të rritë. Unë i kujtoj me dëshuri, unë i kujtoj me për ulljet të madhe. Gjithë populli janë pambarim në shdo qytetë, se Elbasani Demirys ka harrohet. Po, qëta se më aktor të korëse që unë kam pas pati kam gjiru harrohet, e kudo, janë shumë emra zamra ime, ka qenë një brezë që janë shumë mirënjohës dhe për kulëm për para tyre. Por toka nuk i kam buluar, se na mungojnë shumë artistë, na ka nikur shumë.
po mbetet ajo ndimesa, vlera e tyre mbetet e gjallë. Spektatori sot e kësaj dite i kujton në për dramat janë gjiru, në për filmat, ne i shojmë për ditë. Edhe faleminderit shumë, aty pasioni, aty regjizorëve të mëdhenj, ato partnerë të mrekullueshëm, edhe mbi të gjitha spektatori që na çmoi, që na frymëzoi me dorëtërkitjet dhe kudo këta e ndjejnë. Në rolin e nënës, këtë do të veçonit? Nënat, më thamë të drejtën, për mua nëna është gjaja më e bukur në jetë. Marieta Viero është një poetë e re. Në katër vargje thotë kështu: vetëm ti, o i madhi Zot, bekim botës i ke dhënë, dhe nuk zbritëm në tokë që ditën që bërë nënë. Nën, o nën, duke bëlbëzuar fjale parë e emri ytë. Nën, o nën, malli pashuar mbi të gjitha dashuritë. Kjo është nëna, mbi të gjitha dashuritë. Çfarë nuk gjenë kë nëna? Po këto nënat e mia, që unë kam pas fatin e kam gjërmuar jetën, që nga nënat e Lushinës, që kam hedhur një nën aty ke pyllë lirisë, e në vendet të tjera, jam munduar të marrë këtë thesar të nënave të dhona. Se gratë e Ballkanit, ka thënë një shkrimtar i madh, kanë vuajtur, po mbi të gjitha gratë shqiptare, për shumë arsye. Në ratë parë, të ati fanatizmi të madh. Sa bukur e thot ai i madhi Çajupi, në të shira gratë, në të kora gratë, ikin pak dhirë, vinë me natë. Burat në nehije, pika kisu bije, se nga gratë rojnë. Shi si ka punuar grua e jonë. E si mos krijosh figurat mrekullueshme të këtyre nënave tona? Kemi shumë histori, kemi pasuri. E duke lexuar, duke dëgjuar, duke parë me vëmendje, krijon ato nëna të tona të mrekullueshme që mbi të gjitha janë fisnike, të mençura, po janë të sakrificës. Ata që bën nëna se bën kush. Thotë Zoti, kam lënë nënën në tokë, thotë. Nuk e thotë kot, është e gjetur nga ana e poeteshës. Kam pasuri me madhe, e mua këto më kanë ndihmuar shumë. Edhe është falosur shumë bukur nga ana juaj. Ja munduar të gjejtë atë që thash të veçantën, ke një nën, ajo ty ku është e varfër, po i thash njerit, po kjo fustan i bukur, i thash më prishë rolin, se ti ma ke bërë me shkëllqim, unë jam me varfër. Po si t'ja bëjnë, tha, regjizori me gjithë piktori. Po kam një teze këtu ndi vjatë, i thashën, do shkoj të kërkoj një fustan dhe vjetër. Gëllë i këshu a i vajta, unë teze, të lutem, a kene i fustan dhe vjetër? Po kam, tha, po qa të duhet për film? Jo, po nuk bëm për film, a i tha, unë do lejtë që mendër, se s'kishë ndale i Shkopi. E mora e vesha, nga ishte i upushtat rolit. Diku ishte i Grishtë e Arnova, e vesha, kishe trupin tje majot, dhe i përparse të vjetër. Mora dysha mi ka vdek njërës burri, tha, se mund kishe vdek burri në film. Mora i vura këto një këshu, dhe shkoj që është gjirimit, regjizori së minjojt, e sa zbathur, zbathur e se tjerë shkaret. Po ku është Margarita, po presu, po Margarita këtu është. Ua, së minjojti se i zhëveshe tjetër, ato shamitër bërë në rolit. Ju aktorët, tha, bravo i qovë, tha, në ndihmoni shumë, tha. Po kjo është rolit, së më s'kam bukë në shpi, tha, shu. Unë dua një veshët si mbas rolit, tha, si a kjo është. Edhe unë gjithë bukur e. Pra, kjo meraku edhe në anë në jashme duhet. Sepse unë të vesh një, a, më prishpu, më saboton personajin e vata e shkreta, që sa me zje kalon jetën. Cili roli ju ka përlotur më tej? Në shumë roli kam qarë. Kur mendoj të ashtë që për teatrin, jo po do prishet, jo po do bëhet këshu, jo po do bëhet ashtu, kam derdhur shumë lotë në atë teatër, në këto personaje, historitë e këtyre grave, e këtyre nënave, për shumë arsye, sepse nga njerë nëna qanë dhe nga gëzini. Kur djalin bëron një shkollë të mirë, kur bëri një vepër, kur bëri një kështu, por mbi të gjitha rolet e nënave kanë qenë në këtë dramë, do të thoja, në këtë, edhe në thënë, dashje pa dashje njëri ju do përshtatet me, se më ne lujmë halin, lujmë dramën, i thashë njërit, po që në thejnë e të këtu? Po jo këshu, po jo ti a njitë në skenë, që do në të regosh, në të rego halin më ndjanë, që përse ka ardhë ti këtu? Po të rego me tu je i vërtet,
mos ma zbukuro, mos ma bëj kështu, jo, do të thuash atë. Duke u kapur në këtë të vërtetë të këtij personazhi, të kësaj historie, të kësaj varfërie, të këtij fanatizmi, të këtë veshje, të këtë çdo gjë. Edhe për një rol kam bërë zhurmë për shemb. Një rol. Ishte një grua mondane, një grua me komfort, me kështu. I thash, më fali, më duhet e rashka. Si, mua e rashka më prish personajit, më duhet se të bëm e rashka, i thash, se ishte vetë e rashka. Pjesë e karakterit? Ua, gjerë në shpende ma gjetën. Kure pa regizore edhe me rashka për zurë nga dera, nga ta. Ishte rol kështu që unë jam. Me rashke për zurat, se o, më baje, thasë, o, tha e bukur. Po ishte e roli ti, thasë, unë prandaj e bëra. Ishte e roli. Pra, këto i plëcojnë figurën, për të mirë, për të keqë, në kuptimi të një zonje, po dhe të një fshatare. Zëja Margarita, kjo është dhe aftësia juaj për të depërtuar në karakteret e personazheve. Se dhe kjo është një aftësi, ju... Në ratë partë të ruajnë modestinë. Nuk bëhesh i madh me dy role zemra ime, në asnjë mënyrë. Gjithmonë do të jesh modest, e bëra këtë rol, iku ky. Tash ky rol i tjetër do punë tjetër. Do punë tjetër të madhe. Jo, ka tjetër histori ky, ka tjetër përpjekje, tjetër. Po s'punove kështu me këto kërkesa, është e pamundur mbetesh në vend, sepse çdo rol ka historinë e vet, do kulturë, do fantazi, do ta mbushësh me gjëra që i kërkon roli. A i që i mos i njajet e roli që ka ikur. Më kam refuzu nga njerë, jo, thash këtë roli e pja filani, thash se më nuk më shkon. Sepse në artë ka punë, ka talent, ka dhe për shtatë shmëri. Aty ku së shime se kam prekë. Me nderimin më të madhe kujtoj e Violeta Manushin. Pa ta që bënda jo, se bënda kush. Marie Ljogoreci, hajtë më mërë, tha, këtu vjen e spital. Mënyra si atoshte, ishe kërë e vepër. Pra, ka të veçante në vetë. Veçantat e tyre. Ta që bënda jo, se bëja unë do. Janë karaktere? Janë të veçante, se është për shtatëshmëria e zëri, e natyres, e vërtyteve, e dialektit. Janë shumë gjëra. Kam qef shumë të recitoj fishtën. Po me ka e ke, kur thonë Shkodranë. Pa e banë ma mirë ti nga Kurti se Margarita që e unë mund të bëj qaj upin ma mirë nga i frasheri. Mësoni një rirë gjithë do ditë. Po në këtë modesti jama. A, tere, po, dhe puni që kam bërë shkina, mas jam ho, ato që i ke bërë ta, i kam betur ati ta, e ka bërë aji. Ne më hojmë njeri tjetër, jo, duhet kemi dashuri dhe të jemi mirë njohës për këtë që i ka bërë filani. Këtë role ka bërë Margarita, pa këtë e ka bërë Maria Ljogoreci, pa këtë e ka bërë filani, pa këtë e... Ja, këshu është, këshu, atëre, këshu do jemi, sepse duke e qenë bashkë, bëjmë punë të mira bashkë. Si thot popli, tre mëndje janë më shumë se një mëndje. Pra, e bëjmë punën e mirë, shumë, aqë më tepër femra duhet tjetë këtë modelin e saj, që nga parlamenti të afistikrojë parlamenti, me dashurin nëne, me durim nëne. Do të le modelin më të bukur, si që kemi në familje, do të jemi edhe në shoqëri. Sepse me të vërtet kanë bëhet të gratë e Balkanit, po kanë ecur shumë gratë e Balkanit, sidomos shqiptare, se kemi pas fanatizmin brenda, qasë varfëria, ignoranca, janë të gjitha kryon atë mungesën, si themi, negacionet. Por ama kanë qarë. Edhe po vjen personaliteti i gruas, mua kjo më gëzon shumë. Edhe kjo më trishton që nuk është pasiron në artë. Në drama tona, në filma tanë, në gjakmarin që është një plagë e madhe, do të thoja. Po, mund të bëjmë filmin më të bukur të gjakmarjes. Pa hajde o birë, të punoj të skenarisi me regizorin, me aktorën, e të ambushim skenarin. Ky bashkëpunim tjetë. Atere do dali skenari më i bukur. Ma i vërtet, sepse një... Që së mështë të mundit, pa mungon shumë. Pa mungon, po kjo, pa ndaj i them këto, sepse... Ju blisni dhe unë e shikoj që ju dhe zemra. Më dhem zemra dhe me aktorët e vjetër të shqinti, diqa, kur thonë që këndam, diqa kena bë. Por aman, kemi dëshirë të bëhet më shumë se unë paka shumë jam i moshë të thyër tani, që i di të gjitha të vërtetat, historitë, të vëdhëmbjet, gëzimet, mërë po mbi të gjitha di vërtytet shqiptare që janë, si që janë për shemull, që kam pas fatin të në Shkodër, kam gjiruar, i dashur e armik, se si shqiptare së trehojnë që i futët, që jemi të vetëmi në gjithë botën, qarë gjërësi e ka, dhe zhë më thëmë kjo të i rrush tjetrit, jetën,
E ka strehu aty me varfërinë e tij në atë botërumin e vet. Ktu e kemi gjuar në Shkodër. Dashuria ka shifeve. Është martuar, unë do të thani më gjëno, jam martuar para 60 ca vjet me musliman. Dhe baba im nuk më tha mjafton që ka djalë i mirë. Pra dashuria bashkëpunim me fet ka qenë i shkëlqyer. Katoliku është martuar me muslimane. Është vërtet kjo. Mikpritja, harrohet mikpritja jo, ne kemi dhe me varfëri, po i themi gjë të vogël në qofë se nuk i zgjas. Gjë të vogël fare. Ishim të varfër në lushnje, të mbytur në varfëri. Në nëna ime, si që janë të Shqipërili, janë pashkët e mëdha, bëjmë dhe vest kuqe. Dhe nëna ime kështë bërë dy tepsi, një të madhe dhe një të vogël me mbëlsirë. Dhe unë e pyesi fëmijë, pse ke bërë dy tepsit, nëna? Po tha një e kemi për në veten tonë e një do t'ja qojmë familjes në sufi, musliman. Të gëzohen edhe ata se është fest. Unë si fëmi nuk ditë, thot, këtë fjallë që i po themë tani, po u gëzohen shumë se i thash, unë do t'ja qoj. Po ti do t'ja qoj se jem me mamë nga motërë. Po e, mos e qka shpejt se do rëzohesh, nga gëzimit t'ja qoj sa më shpejt si fëmi. Edhe kur trokita ka ta, nuk dija të thosha, vetëm ka mi dha nëna këto se kemi fest. Të gëzojmë edhe juve. Ajo, mushi sy të më lotë, fëmijët u gëzuan shumë, ato vezën nëna, se s'kishim letër atere, duhet të pranojmë këte, mi për nëna ime në paj kështë edhe një makinë singeri i ati, edhe me të, edhe ato lukë që i fshinde i kishe me shamit të s'këndisur, edhe jep një shamit të s'këndisur, i dhe ato vezën të mbjetë, dhe jep ato i morën vezët ato, unë nuk dhjetë, thoja fjallë, vetë u gëzova më shumë se ato që i morën. Dhe kjo ka mbetur brenda shpirtin tim, si një pasuri, do thoja, të nënës time, të të varfëri, po që dilë të jepte. Ajo ishe një gjë e vogël, po ishe dashurie madhe brenda. Si thotë nën Tereza, të bëjmë gjëra të vogla, po me dashuri të madhe. Kjo është gjë e bukur. Kur? Unë kam kënaqësi kur falë, them të drejtën. Isha një ditë në rrugë, shkova një për prezantimin e një libri. Nuk dua asnjë kafe, po ishte një vajzë e bashkë dhe jo, do të marrë, do të më jep të më, më dha 20.000 lekë. Por nuk dua të i marrë, thash. Kam qenë rrugëshin. Edhe i pari, që më fali se më doli pa dashje kjo gjë, që më doli aty, ja fala aty. Ja fala, po shkova në shtëpi, me thanë të drejë, a i gëzua u abitë dhe nuk e dijetë, për nështë, a i qalë, po qalë dhe unë. Se i thash zërë, si kur s'mi dha ajo, po t'ja këti ma mirë. Pra këto janë gjëra që nuk e di, nuk e gjithë. Në shumë takime, fjalla juaj është ajo që ambullëson gjithë shka. Do këta dhe në këtë bisetën e sotën, në këtë takimin e sotën, dhe për teleshikuesit që me siguri ju ndjekin me ndje në këto momenta, më bëni një përshëndetje me një nga ato poezit që ju i recitoni aq bukur. Do shta një poezi për në nëndës shkonde, dhe më shumë. Është një poet i Gjakovës, Din Mehmeti i thonë. Unë kam lexuar shumë poezi për nënat. Po, kjo është një gjetje, do thoja, të një është të mëmë nëna, pasqyrohet nëna, meraku i saj, edhe shkruan me shumë dashuri, me shumë bërtësi. Porosia e nënës titullohet. Deri ke kodra bleroshe më përcjellë të nëna, e qka së më thoshte, të ruem nga zjarret, nga ujrat, dorën ma shtrëngon dhe si dashuria kur i mungojnë fjalet. E qka së më thoshte, të ruem nga gjarprind, edhe nga njerëzit të ruem, edhe nga njerëzit të ruem, au. Zojtë bërni qerdhe nga cicërima dhe zërit të saj të praruar në malë. Kroji bënde sinfoni pikëllimi nga lotët e shpirtit të saj kur ndajshim. Në kodrën e vetmuar, ajo përjetësisht ri si një lelek i ngrirë dhe shikon pasmeje dikund, dikund në pafundësi dhe i lutet qellit dhe i lutet tokës për mua, për mua. Meriton një duar profitje. Faleminderit. Shumë bukur. Nëse do t'ju aproshë ndonjë rol, çfarë do preferonit në rolet tuaja? Çfarë të... Tashi mosha bëm të vetën,
Por sigurisht tham arti ka nevojë edhe për moshën. Sepse neve nuk kemi se si të luajmë tash nusën e re, gruan e re, siç nuk kam dashur unë kur isha e re të luaja një të moshë më të rritur. E do dhe moshën. E kjo është kënaqësi sepse është arti skenike pranon moshën, ndryshe s'ka donë shpejt këngëtari apo sportisti, kurse skena filmi do gjyshen, do virën, do nënën, do plakën. Edhe kam lutur të kohë tash në këto moshë disa role dhe kam ndërmend edhe si vjet kam dhe një dy role në proces. E sigurisht janë role të ndryshme. Pikërisht në këtë gjendjen time që jam tash do të kem një rol. Ndoshta edhe në Palëvizur, se është vetë personazhi, po puqet edhe me këtë kam edhe unë një shqetësim në këmbë që eci pak me vështirësi. Dhe është, i themi, në bërë një roli me aktoren. Edhe do jetë ndoshta edhe më i vërteti do të thoja sikur po luajtë vetë. Ashtu siç kam qenë edhe gjithë rolet që ju. Tashi duhet pranojmë, nuk po them se unë jam e ngopur kështu. Jeta është e gjaje, do të them, është e dashur, asnjëri nuk e do, na ashtu nuk mendon. Bile Gjerman të thonë, gjithë do vdesin, do shto dhe unë, është shaka e bukur, por jetë apën të vetën, kënë mendojmë se për para me e kanë ikur shumë aktor, pambushur 100 vjetë, pambushur 60 vjetë, pambushur 50 vjetë, fatkeqësirat e jetës. Prandaj, faleminderit jetës, që jetuam, bëm diçka. Jo vetëm për vete, por mbi të gjitha për popullin, kur isha ato filma, them, ndosha, ne nuk kemi pasuruar, kemi punuar me atë dashuri që thash, s'kemi marë ataj që meritonim, po them, oh, sa mirë që i kam bërë, pa më vërësish, knaqim, sepse e kryon të rëditin të kinemografi në teatër, po lam diçka kujtim për këtë popull dhe për vetën tonë. Shqyqyrë, sa i rekujtër, shqyqyrë që i kemi bërë, me ato vështërësi, po gjë e me bukur që i kemi lëtë. Ke dhe shumë nga shpirti, ashtu si kundur e provuat dhe vetë dhe gjithë preadja juaj, dhe gjithë artistët që. A keni qënë, a keni tjerë vetën të vlerësuar, të vlerësuar jo nga opinioni, jo nga njerëzit, jo nga dashuria që u t'japin, të vlerësuar dhe nga ana materiale, sepse njeriu ka nevojë jo vetëm për anën morale, por edhe ana materiale shumë e rëndësishme për një artist, për një njeri, për të ecur sigurt në jetën e tij. E, sigurisht tash në kushtet tona duhet jemi të sinqert, themi atë të vërtetën, nuk mund të krahasohen ana materiale e një artisti shqiptar me një artist huaj, siç është Greqia që un kam pasur një katër role atje, pa pas fatin. Kë kam luajtur në teatr dhe në kinematografi, shpërblimi ishte më i madh. Nuk krahasohej me shpërblimin ton, por është kjo që ne e kemi pranuar këtë. Sigurisht që mundësitë tona kaq janë. Mjafton që ka qenë ajo dëshirë e madhe për të bërë një personazh, për të lënë një kujtim të bukur në jetën time artistike që vlen për gjithë spektatorin. Çfarë do dëshironte Margarita Xhepa? Unë çfarë do dëshiroja? Shumë gjëra njeriu ka dëshirën në radhë parë. Në radhë parë nga familja, që fëmijët në një familje të rritin me nanë me babë, që të më mësojnë vërtytet asaj rënje, asaj familje, se s'ka prindë që të dojtë keqen e fëmijët, që ta edukojnë mirë. Që ta duan vendin, ta duan punën, po mbi të gjitha të jenë modest. Mendimësia gjithmonë prish punë, gjithmonë saboton. Mendimësia të prish edukatën, të prish dashurinë, fillon, më thënë, i rrite që unë i ditë gjitha, dalë, ka dalë, ka dalë, ka dalë, kërë thonë shkodronë, ma ka dalë, ma ka dalë, sepse ajo ma ka dalë të bënë kitecë që më shumë të bësh gjera gjithmonë më të mira. Modestia. Unë këte nuk e kam harruar kur, gjithmonë ka qenë brenda meje, po jam munduar t'ja jeth dhe ma kanë marrë fëmijët pa jatha. Se e merë fëmija, e merë atë që kam marrë nga prindrit e mi, e merë fëmija pa jatha në prindi, qarë si vepron prindi, ja me e merë. Kjo është gjë e bukur. Je krenare për djalin tuaj? Jam shumë. Jam shumë, ja di përndajrë bashkëshortet e ti, Xhavit Xhepa, që deshe artin, që ndimoj shumë, që nuk më pengoj, edhe dy bashkë rritëm tre djemë,
që gjithmonë një falënderit është pak e vogël, po të madhe kur thot greku me gali, që iki nga kjo jetë e qetë, sepse jo vetëm që janë ata të siguruar për jetën e tyre, po në lënë dhe ne kujtimin më të mirë duke në kujtuar të tjerët, po që janë shërbim bitë vita jodë vetës, po shërbim të popullit të njerës vetë. Do të shironim sërish që të kishim në studio, ju keni edhur gurët, keni bën gurët e themelit, dhe të shironim që këto gurët të vazhdojnë dhe të bëhet një kështjellë e fortë që të plasë me emrin e kinematografisë shqiptare. Ju presim sërish në skenë, të shikojmë Margarita Xhevën, po kaq të bukur, po kaq të re, i re në shpirt, e re në pamje, e re gjithmonë do mbetesh për ne. Faleminderit. Për ulemi për ju. Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, së bashku kishim artisten e madhe, po e theksoj artisten e mrekullueshme, yllin e kinematografisë shqiptare, Margarita Xheva. Edhe në emrin tuaj, po e falenderoj.